shkon puna? Puna mos e pyet. Nuk e çfarë të thuash, po shpresojmë për më mirë. Sa vite keni në biznes? Beta se përndë dhe kam 22 vite dhe periudhë më të vështirë unë s'kam kalu në herë. Në shumë drejtime, në shumë gjëra të për shumë arsye. Morën mbështetje gjatë pandemisë? Po, mora 260.000 lekë dhe pagova gjithë shpenzimet që shumë gati 1.200.000 lekë në muaj. Taksat, qeran? Po qeraja, taksat, gjitha që ishin sigurimet se ishin detyrim për të paguajtur. Kush kam mend kokë, shef, unë nuk bëj llogari politike. Kam qenë nga ato që me thonë vërtet 2013 i kam përkrah, edhe kam mallku veten time. Po shpresojmë të ndryshojmë gjërat. Ti ndryshojmë gjërat jo për të përfituar një forcë politike ose një parti. Unë kur diskutoj tash me miqë me shok, sepse ne kemi provuar të dyja palë dhe kjo është Shqipëria, i them vetëm kaq, bëni llogarit kaq. Keni jetuar më mirë 2005, 2013 apo 2013-2020. Unë tash kam investuar më shumë, punoj më shumë, fitoj më pak. Kaq, gjithë moment taj bukur sa nuk bë. Ja ku është puna, gjithë malli dimori pa shitur po fut në kutia. Kjo është puna. Është fatkeqësi. Kur dyqanet janë me shumë me çmime, tregon që po jo çmime. Jo, janë çmime të ulta, janë nën kosto. Nuk është se janë çmime për biznes. Un kam mbi një vit e gjysmë që marr lekët e xhiros dhe i shkruaj shtëpi me rrongë bukë. Dhe unë si do dal nga kjo situatë nuk hezet më parë. Pak në dunja 3 vjet ta ka vetën që të hezet më parë. Unë dëgjoj njerëz që thonë pandemia ndodhi në të gjithë botën, po në të gjithë botën ndodhi, por kemi mi që shok, falë se të presoj, kemi mi që shok i pyesim. Dhe i kam parë se si kanë ndihmuar shteti. Ky është ndryshimi. Që shteti atje ishte. Unë nuk bëj krahasime me Gjermaninë e Amerikës, janë tjetër shtat. Po Maqedonia, Kosova. Venet rrethnesh. Dhe trumbetoj më të madhe kam ndihmuar biznesin, tha ju kam dhënë 260.000 lekë në muaj. Dhe më tha mua me 200 unë kam 3 punëtor, më tha mu merr 260.000 lekë si individ, paguaj qeran, paguaj sigurimet për vetë dhe 3 punëtorët, me çfarë do shish ndihmë? Unë dua që neve të ngrem një model dhe të ngrem një sistem ku të vlerësohet puna, ku të vlerësohet familja, ku të vlerësohet individi që punon dhe të largohemi nga ky modeli sot që mbron e vlerëson vetëm kriminalin e vetëm shokun e Edi Ramës. Njerëzit si ty e bëjnë Shqipërinë. Ky është problemi që unë po shoh që po na krijon shumë probleme me biznesin për të favorizuar biznese që lindin sot edhe lindin 20 herë më të mëdha se unë që kam 22 vjet që punoj. Do ta ndryshojmë. Do ta ndryshojmë. Që nga ai që është në krye të bashkisë që po krijon shumë ashtu me biznesin. Parkinget me pagesë, 1.000 lekë ora thot, unë 1.000 lekë se kam rrogën ditën e punës, 1.000 lekë ora se kam ditën e punës, po të morë shumë familje, po të morë atë mesataren, ora punës i bi 1.000 lekë vetra. Ai thot 1.000 lekë ti le parkim makine. Plus tu s'lejohet, atëherë bizneset në qytet në Tiranë herë, bizneset në Tiranë po vdesin. I rritën tarifat vendore, të futën tarifën e arsimit, të rritën tarifat të gjitha. Tarifë arsimit paguaj dhe në shtëpi. Edhe si individ këtu. Edhe këtë thot arsimi falas, shëndetësia falas. Vdes nga shëndetësia këtyre. Jo më larg se para 3 ditësh kishim një vakir në njërin tonë të afërt. Më kanë sorollat spitalit unë sa harroj. Si e ke emrin? Alban. Alban, ti më ke përmbledh mua në 5 minuta gjithë problemet që ka sot Shqipëria. Kjo është Shqipëria reale. Jo ajo që del në për grafikët që nuk ekzistojnë. E kam votuar dhe e kam përkënd 2013-ën. Thjesht ashtu mendosha, thash me ato imazhe do ecim përpara, saqë edhe sot shokët e mi qeshin, po ti ku e ke ndryshuar? Ora i them unë me partitë politike nuk jam tifoz futbolli që do jam me Tiranë ose Partizanit dhe do vdes me ato. Puna është hobi. Po unë me jetën time nuk luajta me jetën time se po shkoj 47 vjeç. Unë dua që një iri si puna jote, kur ke hap biznesin, ke qenë 25 vjeç, të ketë mundësi, të shofi shpresë. Dua që të ngrem një model që ta mbështesim të riun e më të mirin. Takojmë Biznesi qytetar për 25 prillin, si shkon situata dhe për të kërkuar mbështetje për zgjedhjet. Ky është një biznes familjar që besoj që është prekur tani nga situata e Covidit edhe për aktivitetet, festat e... Si dukesh, mirë? Erdhëm thjesht për të biseduar si shko puna. Po puna dihet edhe si shko. S'ke qatë shumë. Puna dihet. Morët një mbështetje gjatë pandemisë? Po morëm edhe një pak. Po çfarë bëlova me një pak? Unë si person fizik që jam një pak. Për të gjithë aktivitete? Për gjithë.
Mirdita, si jeni, si kaluat, si shkon puna? Po ne do na I prishim, do bëhet pallak. E mora vesh. Hipëm fare. E mora vesh. Na tha zonja atje që ne vetëm tani që është likuidim total po shesim, se s'kemi shitur fare. Jo, s'kemi pas, po ne ishim shumë prak pensioni dhe tanë po e shtym, kalonim kohën më shumë, se nuk është punë, s'kemi pas u bë kohë që.